Bu'ithu bil hanifiyyati samha, ka thënë Ali sallallahu alaihi wasallam, Allahu ka dërguar me një fe të lehtë. A ka më të lehtë se feja jon? A ka më të lehtë se feja jon? E merr fëmijën dy ditë në xhamia i tretën falet vet. I kallzon një ditë fëmijës që xhagjërohet, tretën xhagjëron vet. E merr fëmijën në haxh një herë, ditën e ban vet. Fe e lehtë. I kallzon se kjo haram, tan njëtën jetë krije që janë haram. Pikaja që çysh na ka mbet neve në krije që rakia haram, zinaja haram, kamata haram. Pikana ka mbet neve në krije. Ka dhënë dikush për i vogël, pasa e ke dëgjuar dhe ligjërat e ka mbet ajo. Nuk lëviz. Fe e lehtë Allahu te bareke ve teala. Andaj pejgamberi alayhi salatu sallam nuk i komplikon mësimet, por i bën të thjeshta. Vini re, këtu nuk do më thon se s'ka zona ku nuk mundet me prek, ku nuk mundet me prek. Alimi e së në prek avami. Ska dyshim. Ne i përblasim për mësimet zbatushme. Ty ta jep doktori hapin let. Pije që ta në thotë edhe panë mirë. A ti nëse do më ushtime doktori ndronë mua beti. A je qëtë në tjetër, kanale qëtë i sunshtinjësh me ta. Hoxha ta shpegon ti fejen let. Si dush me zbatu mu po musliman. A nëse do më ushtime hoxhen, hoxha e qëtë në tjetër aspektet i sunshtinjësh me ta. Pra, mbaje me në këta. Nëse donë me zbatu fejna shumë e lejtë, hoqja ta së tjezon. Bani ta murmenja mushti me hoqën. Atar, e ki po disa njerëzi. Disa njerëzi të pa edukuar, pa cip. Njerëzi që s'kan tërbije. Aj e merë thjeshtësin e fejes argument mushti me hoqën. Gabim e kje. Thjeshtësia e islamit është për mu zbatu. Falu pezak edhe mbyllë e gojën. Mos mu shtirë hoqë. Mos të shirë hoqë se si e hoqë. Mos shkruj se si e hoqë. Mos folti për islam se ti smunësh me i bin njërzit. Se më të shme vasë autoritet. Ku e more këtë dije ti? Ske morë kërkon në Facebook. Slogarita jo dije. Andaj ka thonë plët për i djetarve. Që ka përmen Shejhu l-Islamu Tejmije. Me ba mos me folë që ato shka zdin. A disa pak polemika. Me ba me folë. Mos me folë që ato shka s'janë thyrt me folë. A disa pak polemika. Hoxhallar nëse e ndajnë polemikën, është e letë. Është e letë. Ama kurtini, para meno 500 vete, ma thonë, ka dalë se dhune meno i qëtu dishka. Edha e tjetëri, 1000 veta, 1 milion, kush e danë këtë polemikë mo? 1 milion mendime. Ama kur tjenë mesin hoxhallar, Allah u gjelaj ka po 4 me dhejpe. 4. Me dhejpi po Hanifës, Maliku, Qafiju dhe Ahmedit. Mrena këtyre zonave, funksionohet. Ama këtu i kanë bërë dhe 700.000 qera. Normal se funksionon. Andaj islami o i thjesht për të zbatu. A nëse donë mushtije me doktorat, nuk mund është mushtije. Sepse është fe e cila ka imunitetin e brendshëm. Nuk le mu prek. Kjo është dalimit se ne ka bërë djetarët në këtë kontekst.